e saj ndahet në dy realitete, me një Shqipëri që e rriti me ëndra dhe dhimbje dhe një Zvicër që e priti me sfida dhe liri. Besa Myftiu është një shkrimtare, pedagoge, e cila arriti të krijonte një urë mes të kaluarës dhe të tashmes, mes një kombi që e ka lënë pas dhe një tjetër që e ka bërë të ndjehet si në shtëpi. E lindur në një familje ku fjala kishte peshë, ajo u rrit mes librave dhe mendimeve të ndaluara. E bia e shkrimtarit disident Mehmet Myftiu, ajo trashëgoi nga jati jo vetëm talentin për të rrëfyer histori, por dhe guximin për të mos heshtur. Kur vitet 90 sollën ndryshimin, Besa mori një vendim që nuk ishte as i lehtë, as i sigurt, që të largohej nga Shqipëria e të zhvendosej në Zvicër. Letërsia u bë vendi ku gjeti kushëllim për të folur për rrënjët e saj. Në veprat e saj të shkruar në frëngjisht, ajo rrofen për nostalgjinë e një vendi që nuk është më i njëjti, duke u vlerësuar me çmime të rëndësishme. Në auditorët e Universitetit të Gjenevës, në Fakultetin e Shkencave Pedagogjike, Besa ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në formimin e 10 breza studentësh. Besa, të përshëndes, mirë se vjen në program, të falenderoj që je sot me ne. Përshëndetje. Janë bërë tashmë 35 vite që je larguar nga Shqipëria. Si kanë qenë këto vite? Sa e ndjen mungesën e Shqipërisë? Akoma, nuk janë bërë akoma 35, 33. 33 vite. Në 92-shin je larguar, apo jo? 91-shin, po. 34. Janë mbi 30 vite, pra po flasim për 3 dekada. Si ndihesh në gjithë të kohë që po kalon larg Shqipërisë? Të mungon her pas here? Unë kam fatin të jetoj shumë afër Shqipërisë, për fat të mirë nuk jam në Amerikë, kështu që Shqipëria nuk më mungon, sepse sa herë që ndjej mall për Shqipërinë, kam mundësi që të vi dhe t'i takoj dhe miqt dhe familjarët. Kthehesh shpesh. Besoj e ndoshë materialin. Gjithmonë prezantimi vjen duke e lidhur figurën tënde me atë të babait, i cili besoj ka qenë edhe arsye për cilin në një farë forme ju fute të shkruarit? Nuk e di, unë kur kam filluar, kam shkruar poezinë e parë, isha 7 vjeç. Kështu që nuk e besoj që, po fakti që kisha libra shumë në shtëpi, që u linda në një shtëpi me bibliotekë dhe librat ishin të babait, besoj që ka ndikuar shumë. Dhe babai nuk donte që unë bëhesha shkrimtare, sepse kishte frikë se mos psoja fatin e tij. Dhe thoshte, është më mirë të ndjekësh një rrugë tjetër, të bëhesh mjeke. Por unë zgjodha rrugën e letërsisë. Nuk ka patur mundësin t'ju ndikojnë në këtë pasion që kishit. Cilat ishin ato bisedat më të shpeshta që bënit me njëri tjetrin, sidomos momentin që ti vendose që ta bëje po ashtu rrugën e ti të shkruarit? Ne flisim shumë për letërsinë edhe për filozofinë. Kujtohet që babai, meqense shokët e tij intelektual kishin frikë ta frekuentonin, futej në sallon me tezat e Hegelit. Unë isha 9 vjeç. Edhe më thoshte, mendoj që Hegeli ka më të drejtë se Marksi, dëgjoje këto tezë. Dhe nuk kishte asnjëri tjetër që t'i dëgjonte tezat e tij, letrare ose filozofike. Kështu që babai ka qenë shoku im më i ngushtë nga pikpamja letrare. Dhe unë kam filluar të lexoj shumë shpejt, shumë herët. Domethënë, 12 vjeç besoj kisha mbaruar gati gjithë librat e bibliotekës. Dhe mua nuk më linin të lexoja. Si që them në librin Rrëfime nga vendet e harruara, unë isha e dënuar me zbavitje. Mama më thoshte, shkolluaj, mjaft lexove, prap në libër ti. Dhe ne bisedonim shumë mbi të gjitha mbi librat që lexonim. Dhe më kujtohet një herë kur isha fëmijë dhe kisha lexuar E kuqja dhe e zeza dhe i thash, o babi, po mirë, pse ajo Madame de Renal e tradhton burrin? Edhe babai më shpjegoi që dashuria ishte diçka e shenjtë për te ligjeve të martesës. Domethënë unë isha 9 vjeç dhe nuk kuptoja se si një heroin, një personazh pozitiv mund të tradhtonte burrin. Kështu që është e vërtetë që babai domethënë më ka ndihmuar të kuptoj letërsinë, më ka udhëhequr, më ka
këshilluar disa libra, për shembull ne kishim të njëjtin libër që e donim shumë, Martiniden të Jack Londonit, dhe besoj që nuk jemi të vetmit, por ka shumë personat brezit ton që e kanë idhull këtë libër. Kështu që fakti ti është vajza e një shkrimtari nuk do të thotë të bësh shkrimtare, shumë nga shoqjet e mia që janë vajza shkrimtarësh, duke filluar nga Besiana, nuk janë bërë shkrimtare. Po. Diçka tjetër, por lidhja letrare me babaj ka qenë shumë e fortë. A është kjo lidhje e fortë edhe mes teje dhe vajzës? Ajo nuk ndoshi rrugën tuaj, vendosi të bëjë këngëtare, dhe se prap Elina Duni është një nga këngëtaret më të mira që ne kemi edhe ne shqiptarët, dhe themi me krenari shumë të madhe. Po si është ai raporti juaj, sa ndikuese ke qenë ti në karrierën e Elinës? Unë kam ndikuar që ajo të zhvilloj talentin e saj, por ajo ka lindur me talent. Dhe besoj që fakti që ishte, do me thonë, vajza ime ja ka lehtësuar pak rrugën, sepse ishte 5 vjeç e gjysmë, kur unë kisha takuar një mikë, Fatos Qerimin, në rrugë, dhe ai dëgjoi duke kënduar, Elina këndonte gjithkohë dhe tha unë do kompozoj një këngë enkas për të. Dhe ne u habitëm të gjithë 5 vjeç e gjysmë në skenë, kurse ajo ishte e sigurt që do fitonte çmimin e parë. Dhe shkuam gjithë familja, dhe më kujtohet që Elina doli, ishte veshur, kishim veshur, motra ime i kishte bërë një kostum shumë të bukur me kapele, jezes, dhe ajo përshëndeti publikun, dhe në momenti kur ajo përshëndeti publikun, gjithë njerëzit duart rukitën, dhe Alex Buda, që ishte shoku i babait, u kthye dhe i tha, kjo voglushe do bëhet një artiste e madhe, sa akoma nuk e ka hapur gojën, dhe të gjithë e duart rokasin. Kështu që me Elinën, do me thonë, nuk kam bërë gjithçka që ajo të zhvilloj talentin e saj, por talentin e ka patur vetë, do me thonë nuk i është imponuar të ishte këngëtare, që 5 vjeç e gjysmë është ngritur në skenë, dhe thuaj se ka lindur në skenë. Sa i ngushtë është raporti juaj? Sa ngjan Elina me Besën? Ne jemi shumë komplementerë, siç thuhen në frëngjisht, kemi një raport jashtëzakonisht të ngushtë, do me thonë jemi shoqet më të ngushta për njëra tjetrën, që nuk rrallë kalon një ditë që të mos komunikojmë. Bile sot Elina ka ditëlindjen. Po i urojmë 100 vjeç. Po i urojmë ditëlindjen. E festoni bashkë si festohen ditëlindjet e Elinës? Tani, ajo sot është në Paris, sepse bën pjesë në 4 finalistët e muzikantët, më të 4 muzikantët më të mëdhenj të Evropës në jazz. Edhe në orën 8 do jetë ceremonia e ndarjes së çmimeve. Shpresojmë që ditëlindja t'i sjellë edhe fat, duke qenë se pret një çmim, besoj, edhe i ka pritshmëri të larta, apo jo? Tani, si do që t'jetë puna, i bën pjesë në 4 finalistët, kështu që ky është gjatë. Patjetër, është një vlerësim shumë i madh i saj. Zakonisht ditëlindjet i festoni me njëra tjetrën, Besa, apo me babain e saj, si jeni të ndarë në festimet e ditëlindjes? Ne kemi miq gati të njëjtë. Po. Përbashkët, jo, kemi miq të përbashkët. Dhe unë kam fatin që edhe me babain e Elinës kam një marrëdhënie shumë të bukur. Dhe ku ka ndodhur, meqense nuk jetojmë në të njëjtin vend, por ku ka ndodhur dhe kemi festuar bashkë, ose ditëlindjen, ose martesën e Elinës, kemi qenë, ose të tjera evente si ditëlindjen e babait tim, për shembull, ka qenë i ftuar në gjitha eventet familjare. Ose ditëlindjen e mamas time, babai i Elinës. Sepse kur je artist, ke një marrëdhënie përtej intimes, që është marrëdhënia me artin. Absolutisht. Dhe ne me që jemi që të 3 artistë, kemi mundësi të komunikojmë edhe përtej të përditshmes. Ju ngjan më shumë juve apo bashkëshortit Elina? Unë mendoj që më ngjan më shumë
Kemi një shkuputje nga kjo lidhje që po bëjmë me Besa Myftiën, e cila është drejt për drejt nga Zvrica, po flasim pikërisht për marrëdhënien e saj me Elina Duni, këngëtaren e mirënjohur, e cila sot ka ditëlindjen, e megjithatë është edhe në një nga ato evente shumë të rëndësishme për karrierën e saj, me sa po na shpjegonte edhe Besa teksa ne edhe do duhej ta falenderoni sepse ishim në fund të kësaj bisede me të. Unë dua ta falenderoj edhe Besën, e cila u bë pjesë e programit për ta përmbyllur kështu edhe vizionin e pasdites për sot. Ne bashkë ritakojmë sërish nesër, si gjithmonë orën 17:50 në ekranin e Vision Plus. Vazhdoni të qëndroni me ne.